Qytetin e tij të lindjes e braktisi 33 vjet më parë, ku si shumë shqiptar të tjerë mori rrugën e emigrimit drejt Greqisë. Lulzim Sinani, një ish murator, zanat të cilin e ushtroi për shumë vite edhe në shtetin fqinj, sot kthehet në vendlindjen e tij me një tjetër profesion. I rritur me natyrën e bukur të Libohovës, e cila është e njohur edhe për bimësinë e saj të pasur me bimë medicinale, ushqyen tek ai pasionin që kishte për bimët dhe kthimin e tyre në shërbim të shëndetit të njerëzit. Në një panajër të organizuar nga Bashkia e Libohovës, ai ka ardhur bashkë me produktet e përgatitura prej tij. Në tendën e tij gjenden një sër vajrash esencial që shërbejnë për kurimin e disa sëmundjeve dhe kremrave për një lëkur të shëndetshme. Zoti Sinani na thot se gjetja e një libri me 450 receta, i cili datonte që prej vitit 1850 në manastirin ku ai punonte prej vitesh në Greqi, i ktheu pasionin e hershëm për bimët të trashëguara edhe nga gjyshja e tij, tashmë të kthyer në profesion prej 18 vitesh. Unë profesionin tim jam murator, kam qenë murator, kurse tani miram vetëm me këtë zanat. Ideja e kësaj pune ka lindur, unë punoj në një manastir në Greqi. Ati kam gjetur një libër me rreth 450 receta të gatshme. Ato receta janë shumë të vjetra, të 1850-ës, edhe mua duke ditur edhe pak në nëna dhe në gjishja, me erdi ideja, kur gjeta recetat, ju futa kësaj pune me shumë për kushtim. Këto prodohen me bimë medicinale, me vaj, me qiri blete, dyth blete, edhe me ekstrakt alkoli. Produktet e tij ka për tregun grek, turistët e huaj, por edhe ata libohovit, ndërko këtimi në Shqipëri, zoti Sinani është pak të vështirë. Nuk kam mundësi të vi, dua apo nuk kam mundësi. Klientelën kam greke, kam turistat të huaj, kam edhe vendas libovit. Kënaqësim për punën e tij merr kur klientët mbeten të kënaqur e rikthehen sërish për të blerë produktet e tij. Në radhë parë duhet të jem unikë, në radhë parë duhet të jenë njerëzit e kënaqur, pastaj kënaqem lau me njerëzit bashkë. Kur dëgjoj fjalët e mira që i ndihmoj ata njerëz që drejtohen tek unë. Pasionin e kthyer tashmë në profesion, zoti Sinani shpreson t'ia trashëgoj edhe fëmijëve, pasi siç na thot, të dy kanë studiuar në fushën e mjekësisë.